Shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme ka vijuar të jetë në ndikimin e masave ajrore të nxehta dhe relativisht të lagështa me origjinë një perëndimore. Në këtë mënyrë, moti ka qenë i kthjellët, por nuk munguan dhe brancirat e pakta deri mesatare kalimtare. Këto brancira në relievet malore kanë qenë hera herës deri të dendura. Era ka frymë me drejtim nga verilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, ndërsa përgjat vijës bregdetare era ka fituar shpejtësi dhe relativisht është bërë intensive deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dejon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat regjistruan në zonat malore nga 16 deri 34 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 16 deri 37 gradë dhe në bregdet nga 20 deri 35 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së enjte, në vend do të vijojë ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme, të cilat do të cilën mot të kthjellët në mesditë dhe brancira kalimtare. Në relievet kodrinore malore në lindje të territorit, brancirat do të jenë mesatare dhe hera herës deri të dendura. Era do të frymë drejtim nga verilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 17 deri 35 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 17 deri 39 gradë dhe në bregdet nga 19 deri 36 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, gadishulli parashikohet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Në zonat perëndimore parashikohet ndikimi i masave ajrore të nxehta dhe moti i kthjellët. Në pjesën lindore, brancirat në orët e mesditës do të kenë ndikim të masave ajrore më të freskëta kryesisht në zonat lindore. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet i kthjellët, si dhe me temperatura të larta për shkak të valës të nxehtit me origjinë nga Afrika e Veriut. Ndërkohë ishujt britanik dhe vendet skandinave, si dhe Europa veri lindore, do të ndikohen nga kushtet e pashëndrueshme atmosferike, ku moti do të jetë me alternim me thiellimesh dhe brancirash, dhe këto të fundit do të shoqërohen me rreshë shiu të dobta dhe hera herës edhe me shtuhi edhe rrebeshe. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.